Përshëndetje! Ku kemi lerë? Në cëfër në banderë? Në Shqipëri! Në rast të parë, ju faleminderit gjithashtu se të gjithëve ju që keni marrë pjesë në këtë koncert, duke ditur dhe arsyen pse bëhet këtë koncert, të na falni sepse e dim që vendi është pak i ngushtë, por duke menduar arsyen pse është këtë koncert, besoj se do na kuptoni të gjithë. Këtu tregojmë se ne shqiptarët dim të festojmë. Këtu tregojmë se ne shqiptarët dim të ndihmojmë njëri tjetrin. Dim të jemi të gjithë bashkë, të festojmë një ditë të tillë, siç është dita e pavarësisë. Jurojmë të gjitha zëma gëzuar festën e pavarësisë. Do doja të falenderoja në radhë të parë, sepse e dim të gjithë që çdo kush ka ardhë për një qëllim. Ju e dini shumë mirë që ne kemi disa njerëz që kanë nevojë. Njerëz të cilët ne e treguam para disa ditësh se sa të bashkuar jemi. Duam dhe sot ta tregojmë dhe ta vërtetojmë se të gjithë bashkë mund të bëjmë shumë gjëra. Në radhë të parë kisha një falënderim të veçantë për zonën Clarita Islami, e cila ka ardhur nga Heraklion, është profesoresh, është dhe bën poezi dhe e di shumë mirë çfarë do të thotë rëndësi që ne shqiptarët të dim të flasim gjuhën shqipe. Si që dini, ne përmundohemi të hapim shkollë shqipe, e keni marrë lejen për të shkollë shqipe, thjesht presim fëmijët tanë të regjistrohen. Dhe sot është mundësia më e mirë që çdo kush dëshiron që fëmija e tij të regjistrohet në të shkollë, mund të vi, kemi një vlog të shënojmë fëmijët tanë të mësojnë shqip. Që të mësojnë shqip nuk do të thotë të desh vetëm të shkruash e të lexosh. Duhet të mësojmë shqip që ne sot tregojmë që dhe ne shqiptarët e kemi një diplomë dhe flasim gjuhën tonë ashtu siç e meritojmë. Desha të falenderoj këngëtarët që kanë marrë pjesë, të gjithë këngëtarët që kanë marrë pjesë, sepse dhe ata janë pjesë e këtij koncerti human. Të gjithë kanë ardhur për një qëllim, humanizëm. Për të tjera do të shiroja të flasë kryetari jonë në Afrim Avdiaj, nga ana ime falenderoj shumë. Gëzuar, gëzuar, kalofshi të gjithë mirë! Faleminderit të gjithëve për pjesëmarrjen. Është një kënaqësi që të shikosh shqiptarë kështu, gjithë bashkë. Ky koncert nuk është thjesht vetëm festa e pavarësisë, është dhe festa e çmirimit të Shqipërisë nga nazistët dhe okupatorët. Është ne kemi detyrimin moral dhe njerëzor të themi që të ardhur në këtë koncert të shkojë për fëmijë dhe familje në nevojë. Ne ndajmë këtu në pistë përpara jush. Ju faleminderit për pjesëmarrjen dhe ta kaloni sa më bukur dhe këtu sti çepat. Shkusti.